Në Frankfurt prej 5 deri institucioni dhe Ministrisë së Punëve të Jashtme të Shtetit Gjerman për herë të parë pa të mundësi që të marrin pjesë edhe botuesit nga Mali konkretisht shtëpia botuese Plima dhe Ulqini nga Ulqini. Kësaj herë kështu patëm fatin ne që të marrim si themi si një shtëpi e vogël botuese. Në kuadrë të kësaj, ftesën e morëm si në kuadrë të një grupi punues të cilën këto dy marrin pjesë, dhe më thonë, botuesit e vogël pothuajse nga e tërë bota, duke filluar nga Afrika, Azia, Amerika Jugore. Mbresat janë shumë të mëdha. Panajirin e librit në Frankfurt duhet njeriu ta përjetoj, pasi që fjalet janë shumë të pakta që një ngjarje që të përshkruhet me disa fjalë. Në kuadrë të panajirit ishin 8 pavilione, shumë të mëdhaja, ora librat nga të gjithë botuesit nga e mbar bota. Dhe mbresat, si të them, me la dhe një deklarat të cilin Robert Nash, i cili tha se përparësi e panajirit të librit në Frankfurt është se nuk ka rëndësi a je botus i madh apo i vogël, pasi që në këtë vend jemi të mundësi që të shesim apo të blejmë të drejta autoriale, pasi që atje i kushtojnë shumë vëmendje këtyre të drejtave. Dhe pasur parasysh se ju keni marrë pjesë edhe si botues, edhe si në një farë mënyrë si lexues potencial. Çka mund të mësoj një botues që siç thati ju i vogël, që jeton në një provincë, në një panajir të stërballë? Dhe një lexues çfarë gjen aty? Do më thonë, me qëllim e kanë kë panajiri libret në Frankfurt në bashkëpunim me Ministrinë e Punëve të Jashtme të Gjermanisë, me qëllim bëjnë një program thirrës të botuesve të vogël nga e mbar bota. Këtë bëjnë me qëllim që në këta botues të vogël që ti njoftojnë dhe ti fusin sa do pak në disa rrjedha të botimit të librit. Çka parashef, do më thonë, konkretisht është në pytje marketingu, drejtat e përkëthimeve, drejtat e si dhe dizajni i librit. Vëmendjet e posaçme i kushtohet edhe dizajnit, edhe gjitha të cilat ne nuk mund as të paramendojmë, kurse është shumë, dhe më thonë, prej librave të cilat nuk mund është i paramendosh derit e libë. Për shembull, unë kam parë librin Atlasin më të madhë në botë, të cilin e ka ekspozuar një botues nga Australia, i cili ishte i përmasave gjigande, e derit e fjalori me i vjetër në botë, të cilin e kishte prodhja njoftur botuese Longman nga Anglia. Edhe kështandi jonë ka pas njështë të shumë interesuar, kryesisht kanë qenë punëtorë shkencorë, të cilët punonin në institutet të ndryshme dhe ishin të interesuar për kulturën e rajonit të Evropës juglindore. Në dhonë, kontakte kemi vendosë dhe do të shohim se në të ardhmen si do të rrjedhin këto ngjarje. Në këtë panajer, nga botuesi shqiptarë, po thuj se kemi qenë nga tri shtetet, kemi pas stenda tona, dhe më thonë, duke filluar prej meje nga Malizi, cili ka pasur një stend modeste, ka pas botuesit nga Kosova, të përfaqësuar nga shoqata e botuesve të Kosovës, si edhe një stend ka qenë nga Shqipëria, si të themi privat. Nga vendet e rajonit, kështu si të themi fëqinje, me një paracitje shumë të mirë kanë qenë.
slovenët, pastaj vazhdojnë domethënë kroatët, serbët dhe nga Bosnia dhe nga Macedonia. Çka mendoni ju për të kapur hapën? Çfarë ndryshime urgjente? Ata që botojnë libra në malin e zi që në raport edhe për shtëpijat botuese shqiptare janë të vogla. Po pikë së pari punë dorë duhet i marrë shteti. Në shteti duhet të vendosë që të, jo të finansaj, po që të merret më tepër me përfasimin e vetë kulturës vetë, do më thonë shteti Malazez në këtë rast për kulturën Malazez, mirë po krasaj edhe zhvillimin e dhe përfasimin e shkrimtarve apo botuzve shqiptarë. Do më thonë, në qofë se një gjë nuk shkon në një mënyrë institucionale, atëherë mundësit janë shumë të vogla të botuzve si, të kalibrit tonë, për shkak të cilët mundohemi me botime modeste të konkurrojmë në një treg ekstra gigant shumë të madh. Më duhet të ceki një detaj, pasi që shtetet perëndimore i japin shumë rëndësi vetëm në vitin 2009 sipas disa statistikave botimet e librave kanë psu rënje. Mirë po, lexueshmëria ka, do më thonë, ka psu rritje. Çka do të thotë se libri në botë ende lexohet publikimeve, por libri shumë lexohet. Rast të cilin kam hasur shembull gjatë udhëtimit prej hotelit deri në Panajer, ku çdo njeri në tramvaj apo ku do ishin me libra në dorë duke lexuar, domethënë nuk shpenzonin kohën kot secili ishte me libra, secili lexonte. Duhet të cek edhe një detaj shumë interesant, pasi që hyrja për një ditore për Panajer ka qenë 36 euro, përsa vetëm në vitin 2009 ka pas 300.000 vizitor. Kjo flet vetë, do më thonë që edhe pse një çmim shumë i madh, një numër shumë i madh i njerëzve e frekventojnë Panajerin e librit.